Policia e shtetit për herë të parë në bashkëpunim me strukturat homologe të vendeve evropiane publikoi fotot si dhe të dhënat e 5 shqiptarëve më të kërkuar. Ata janë Dritan Syziu, Altin Arapi, Eduard Kurti, Gentian Tako, Gëzim Mehmeti, të gjithë të dënuar me burgim të përjetshëm në mungesë për vrasje. Në 28 qershor 2000, cilësuari si antar i bandës së mirëditës Dritan Syziu, bashkë me disa persona të tjerë që luan për vdekjen e një punonjës policie, si dhe plagosën tre të tjerë. Eduard Kurti në vitin 2012 ekzekutoi me plumb në kokë në makinën e tyre dy vëllezërit Haxhi Ali për shkak të një borxhi. Altin Arapi është i dënuar me burgim të përjetshëm për vrasje në rrethana cilësuese të shoferit e ish prokurorit të përgjithshëm Theodori Sollaku në vitin 2003. Ai ishte një nga antarët e organizatës Hakmarrja për Drejtësi. Gentian Tako dhe Gëzim Mehmeti janë të dënuar me burgim të përjetshëm për vrasje me dashje. Policia njoftoi se në 10 ditët e ardhshme do të publikojë çdo ditë 5 fotografi të 5 personave më të kërkuar. Thank you.